hızlı bir ramadan 40 cc petrol bir hem balık tekiği yoksa yeni bir pregadi gibi bir başta kütüğünü fakat sa kini kılı var pregadi gibi tu ve amont ne yapışkın ufak bir to pregadi de sisi kini kalı var beni ditin sıkıtı pa şef pregadi de këtu jem prej ditë së ajtë do të thotë nëse kemi një hap 8 ditë. Pregaditjet kanë rritur në mënyrë sa më të mirë me angazhimin e bordit, me angazhimin e kryesisë së klubit, me angazhimin e disa donatorëve, po ne jemi pregaditje në këto kohë. Kjo është mundësia e jonë më pas ajo që lënë avdha, përndryshe ka pas nevojë që sidomos këtë pjesën e dytë të sezonit të dytë të garave do të jemi më të pregatitur. Siç dihet se këtu në këto kohë ka kushte minimale, po them me një angazhim më tepër të thotë të njerëzve cilët janë kompetentë për sport, ka të rinë të mjaftushme, mirë po tash nuk janë të regulurë, pra të asyje tash këtu kemë pas një tretman, sidomos prej personelit këtu në kërkot, një tretman shumë mirë, mirë po pregaditit kanë rrë tash me një kulminacion shumë nalë, pra asyje se afati ka qeni shkurt, do të 8 ditë, për 8 ditë, ne gjithdo ditë kemë pas nga 3 herë, do të kemë pas nga 3 herë në ditë, kemë pas tërvitje. Në 7:20 kanë fillu sërvitja e parë të fotingu, pastaj në ora 10 fillon sërvitja e parë, dhe dikun 11:20, 11:30, pastaj pushimi dhe sërvitja e dytë, faktikisht e treta, ja fillon dikun dretë orës 3 dhe mbaron dretë orës 4:30, apo 15:05. A keni të gjithë hembolistët që logarit në sezonin kanëveror, këto pra në klohot? Pasivni kryesisht është ekipi, do thotë skeleti ekipit parë, natyrisht janë të gjithë, të cilët ata do t'jenë dhe lujnë, edhe ata që kemi pas të denuar, që do thotë, edhe ata do të kthehen me siguri se vetë denimi u kalon. Tjetër kemi edhe pritrive, një 5 lojtarë kemi pritrive, edhe një 3 apo 4 i kemi prej ligës së dytë. Natyrisht janë dikun të kompletum rreth 18 lojtarë. Ambicjet e juaja për sezonin e ri? Ambicjet tash nuk duhet të prognozoj përpara, megjithëse neve na ka marrë punë të mjaft e madhe edhe në sallë, do thotë luajm në top, punë në top në hall të sporteve. Jam i bindur që do të tregojmë një rezultat, por para se gjithash një disiplinë shkëlqyeshme në sjellje të lojtarëve, përgjithësi që me një fjalë ata ta kuptojnë termin se ç'është sporti dhe për çka është sporti. Kjo është faza e parë e përgatitjeve që keni filluar këtu me plakat. Fazën e dytë të përgatitjeve, ku e keni ndërmend të zhvillonin ato përgatitje? Po shef, njëkohësisht faza e parë dhe dytë, deri diku thashë dytë mund të llogaritemi që këtu e kemi bërë, mirë po faza e tretë faktikisht ajo do të fillon në sallë, do thotë edhe njëkohësisht në terrenin që kemi në shtimje, do thotë treni hapur është ai, nëse na mërkohet natyrisht, nëse jo atëre ne do të pajtohemi me 3 ditë që kemi tre vite në javë në hallën e sportit në Kejtë. Sërë, faleminderit dhe ju dëshirojmë sukses. Faleminderit. Zotri Ferati, sa një të kënosur në punën e lojtarëve të juaj këtu në Flokot? Po, sa i përket lojtarëve, për mendimin tim dhe trenerit Ramadanit, jemi mjaftë pështot në aspektin e treningëve shumë të mira. Lojtarët e kanë marrë maksimumin ato që kemi ekipin në Ramadani. Në një fazë mjaft e mirë, një ambient shumë mirë dhe një kushtet mjaft e mirë sa të përket treningut. Në kam bërë kjoja vendimtare të shkojmë në Perizaja për nështime rola e tretë e stërvitjeve, aty për dhe të shkojmë asë shumë të këtë bojmë me top servitet e fundit të servitis. Gjendja shëndetësore e lojtarëve gjatë qëndrimit këtu në Kërkat, a keni pasur ndonjë të sëmurë apo të lënduar? Sa i përket gjendjes këtu momentalisht nuk kemi pasur asnjë. Mirë kemi kalu. Tjetër gjë që të them. Keni llogaritur ndonjë lojë mjekësore me ndonjë? Kemi ndërmend një dy lojë miqësore, sigurisht ndoshta një me tjetër në Prishtinë, e tjetra në Gjilan, ama me një. Tërë përndërit, një shumës.
Desha them edhe këtë se me formimin e bordit të ri dhe me zgjedhjen e shtabit të ri teknik, çka do thotë edhe kryesisë së re, unë si kryetraner kam kërku më njëherë që lojtarëve të bëhet një pasqyrë mjekësore, do thotë një kontrollim sistematik, do thotë të shifet pasqyra shëndetësore, se çfarë pasqyre shëndetësore ata kanë dhe a mund ti unë të punoj me ta në pjesën e parëve të dytë përgatitje fizike, do ta mund ti mundoj deri në atë shkallë apo jo. Me orvatjen, me mundimin kryesis, natyrisht bordit edhe Femi Sene, që është edhe menager i klubit, ajtash ka vrapu mjaft dhe bonit të mundur që lojtarën përgjësi ta kenë edhe kartonin shëndetësor, që do thotë pasqyra shëndetësore tjetë e se cili lojtarë në karton dhe të shqipet pasqyra ati shëndetësore. Sa i përket shëndetit, lojtarët të gjithë kanë qenë me një shëndeta shumë të mirë dhe të plot, mirë po përgatitje fizike kanë qenë shumë të dobe. Hera parë është që po e za mendej këtu lojtarët, kjo ekip që balafaqohet me një plan program të punës të përgatitjeve fizike. Kanë qenë të mundimshme edhe ashtu ditë, mjaft se natyrisht tri herë në ditë kanë ushtru, mirë po shumë interesant është se është tregu një rezultat shumë i madhë. Qka do thotë, këtu kemë fillu thash me disa teste të i bojmë, si të mos vrapimi në 100 metra, do thotë lojtarët dikon kanë arritë 100 metra, që dikon 11.59, 11.60, dherën 12, do thotë, anë fillim do thotë kanë qenë shumë mëndove. Unë thash që kërë trener jam shumë i knaqur, mirë po do t'ishe edhe mëjt nga që sukur kjo punë e jone atë korizohet me një sukses në teren, a jo mi bindur që do t'korizohet me gjith këtë mund që është bëth, është korizimi do t'jeti pashmash. Ju falim djetë. Së të bëga bëth? Shka u punë e punë? Moshpet. Vetëm pikë të dhe. Shkoj. Shkoj. Ja, për parimi vaj mirë jo mund, ja? A, dhe shkoj? Para, ndo pa.
Zotëri Hysena, si u lindi ideja që të punoni me këta embullës dhe të bilin një përgatitje të përbashkë? Për shënë vetë punë e embullës dhe në kashti, edhe moshë e tyne, se është një moshë relativisht shumë e rej, në kashti që edhe ne të mobilizomi edhe me gjitha njëtë që kemi si qytetë edhe të bimë të embullës në përgatitje. Njerët nuk janë rezultatet që në kanë shty të vimë të mirë, po janë vetë punë e tyne edhe organizimi që kemi bërë tash në këtë kohë. Hapa të juaj të arshëm, qëfar hapa do të ndërmirni në të arshëm me këta himbulist? Shqa, hapa të janë kryesisht që të kryojmë një imazh të ri në si shtime, se të shtime ka qenë gjithmonë vatër e në bollët, mirë po, në kohë të fundit disa sjellje të disa individëve kanë prish atë imazh, e tash do ta kthejmë imazhin e klubit edhe të qytetit së shtimes, që një qytetë që momentalisht ka këtë ekip shumë të kulturun, ta djemë shumë të kulturun, në preashtim disa individu me cilët jemi të përpunu vazhdimisht që të binë në rjedha normale. Sa i thnosu në punë e shtabit teknik? Punë e shtabit teknik është, jam i knaqëm shumë, jam i knaqëm përsesërisht edhe me kushtet këtu që në kanë afru në banjë të përkotit. Mirë po, në këtë rast nuk do të harroj që të falenderoj edhe donatorët e klubit që të përbëjnë bordin, që të kanë dhënë çmos që këta djem këto të vinë të rinë të ditë dhe të shoqërohen dhe të punojnë së bashku. Ju falenderoj dhe shpresojmë që nuk do të mungojnë edhe sukseset e këtyre djem moshë. Falenderoj edhe dhe ju e njerit e përshëndet gjithë shikuesit e televizionit të rinë. Aso një të nëshu me punën që këni bërë? Ma duke të falenderuar kushtet shumë të mirë atmosferike, dhe kohës të mirë që të bërësat që në kam bojtëm, jemi të njënë shumë dhe kemi punuar maksimalisht tim, kemi shqyëzuar kohën e mirë. Njëherët, duke falenderuar në kuptimit të personelit të hotelit, që të kanë pos një mirë kuptim dhe ndaj nesh, kemi shqyëzuar maksimalisht 3 janë ditë së të viti kemi bërë, të rinët i daore për së të viti, sidomos shtego i vrapimit. Tash, duke falenderuar personelit të hotelit, në kanë mundësur që të mas ditë në një tërmen të apërdorim edhe trim kabinetin, që ka qenë një stëvitje e fort për forcë, dhe të të i kemi gjitha parashikimet që i kemi paramendu, i kemi shfridzur të. Andes. Një ndër lejtarët në të ri këtu, nga skuadra juniorëve këni kaluar në atë të seniorëve. Si e ndjeni vetën dhe a këni përbaluar pregaditjet në sukses dërë më tështë? Po, në seniorë kam luajtër 6 muaj për juniorë, do me thonë tashti me punën që kemi punën dhe falë dhe trenerëve. Ne tashti do të fillojnë me atë punën tonë për të luajtër për seniorët. Ne këtu një stërvitje këtu që kanë mjaftë jemi munduar që të përbalojmë, për ato mund për rezultate mund të fletë vetëm treneri asën, edhe kështu që puna shifet si të vend të bërë edhe litarë tjerë, ashtu unë i kom përbalu të i dikon së rritë. Kështu që me gjensi edhe kanë qenë 300 vitin e ditë, njerën në gjesë, dikon në kanë ora 10-1, dhe në mas dite kemi pas në ora 3, kështu që për neve ka qenë nga kese, me qenë se është hera port që vinë përgatitje shto fizike, atëherë mirë këmë kaluar edhe falë edhe kushteve në hotel, mikëpritje të hotelit ashtë raportet juaj me bashkëtarët ju, më të vjetër? Raportet e mija bashkëtarët tjerë janë shumë mija,
në më thonë jemi të afer njëri me tjetërin, kështë që bashkëpunimi është shumë i mirë, kështë që besoj që kemi bërë një punë të mirë. Andrejt, ju shumë sukses. Andrejt, e për juve, shuzer asë në tjo përshëndes edhe juve që e gjithë këtë mundësi të nga veni dhe të nga bërë një të një skeq për të vili, falendej. Të orë ti me thëmë për të të benini. Thank you.
të përgatitjes për sezonin pranveror, klubi humbullis tek Vijosa nga Shtinja po qëndron në banjë të Llokopit. Për këtë arsye ekipi televizioni ton ishte me Llokop për të informuar për çfarë në rrjedhën e këtyre përgatitjeve. Se sa është i kënaqur shefi i shtabit teknik Ramadan Ademi në përgatitjet, shprehet. Po shef, në përgatitje këtu jem prej ditës së tretë, do të thotë nesër kemi një javë 8 ditë. Përgatitjet kanë vjedhur në mënyrë sa më të mirë, me angazhimin e bordit, me angazhimin e kryesisë së klubit, me angazhimin e disa donatorëve, të ne jemi përgatitje në këto kohë. Kjo ishte mundësia e jonë më pas aje që lëna vëdha, për ndryshe ka pas nevojë që sidomos këtë pjesën e dytë të sezonit në dytë të darave, do të thotë jemi më përgatitje. Si dihet se këtu në këto kohë ka kushte minimale, po them me një angazhim më tepër të thotë të njerëzve që janë kompetentë në sport, ka të rime të mjaftueshme, mirë po tash nuk janë të rregulluara për atë arsye, pas këtu kemi pas një tretman sidomos prej personelit këtu në këto kohë një tretman shumë mirë, mirë po përgatitjet kanë vjedhur tash në një kulminacion shumë të madh, për arsye se afati ka qenë shkuar, do të thotë 8 ditë, për 8 ditë ne çdo ditë kemi bërë nga 3 herë, do të thotë kemi pas nga 3 herë në ditë kemi pas servit. Në shtatë 20 ka fillu servitja e parë për shtëpingu, pasaj në ora 10 fillon servitja e parë, deri ku në 10:20 në mes të gjysmës, pastaj pushimi dhe servitja e dytë, pas pjesë e tretë, ajo fillon dikon kurse në dymë trenjeri e kënë perati, në të gaditin fizike të vetave, po që janë shumë të naqë. E ka të vetave, të në ndimë të në trenjeri të në madonit, të jemi njëhtë të të një aspekt në rete njëve shumë të njëra. Letate të në në qimeni, të të që kanë. Menaxheri i klubit Emir Hysena jeri me këto përgatitje shton. Tani vetë unë ndodhet edhe në Kashtin, edhe mosha e tyre, se është një mosh relativisht shumë e re, në Kashtin që edhe ne të mobilizohemi edhe në gjitha mjetet që kemi si qytet, edhe të bëjmë ka ndodhet në përgatitje. Kurse dy lojtarët e klubit Hamullis të Gjosa, Afrin Shorove dhe Aldi Sadiku, shprehen për të gabitit. Në duke të ndërruar kushte që një atë në sërike, edhe kohë të një se të dhe të kësë në kambojtëm, një të në që shumë dhe të në të mërë maksimale shtemi të në shumë të kohë në një. Po, në që një arë, kam duhet të 16 për një nërë, do me tonë të ashtë të në punë që kemi përë dhe falë dhe të neve, ne të ashtë do të vëdojmë të marë punën tonë për të duajtë për seminar. Ne këtë në këtë vitje këtë që janë në mjatë jemi munduar të që të përbalojmë, për ato mund për rezultate mund të fletë vetëm të meri arsënë dhe që që puna shifët që të gjemë të bërë o litar tjerë është të në fundë shëtë i shtabit teknikë, zotë Rijena Madana Demaj, thotë se këtë dhe të përmëndoj faze e parë dhe e dy, kurse faze e tretë dhe të vazhëm në palesë në sport dhe në ferizaj dhe në njësa doj kontroluse. Vamos, vamos, hey, oye, vamos.
granitin, të tjerë të njëtë një leve të nërë në porësime. Ka bërë granitin. Ha? Ua dhe i. E njo, e njo, e njo. Pra, një përshëndër. Në du që sot jemi ty ljube të boksit, që kanë të cimu në të vëtër, të kriotës, dhe ljubi të rizarë. Mirë po, të një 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 lajnë të mirë të të mbramje, që të dy klube në shkrive e ndihuar një klub të boksit në anin në të vjetër të kriotës. Përndaj, prej këti momentit, në të zhëllëni të shkrive të kërën të përbashka, ashtu si në të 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 kërën të në të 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 Ata na bosira e buru të... Shama më parajtë, për dy kohë, në për keq të jetë shumë. Hajde pra, e një më shumë atë në të kohë. A shumë në shkërë, të njërë më njërë. Qëka ishtë tyri që i dy klubet, klubi i Boksit, Ferizaj dhe Patrioti të shkrihin në një klub? Arsire të shkrihin i dy klubet të Boksit të jakë shumë të mëdha. Në rëndë pa më të aparatës interesi i qytetit të Ferizajt, që të krijoj vërtet një ekipë më të kompletuar dhe është shumë a letë të funksionoj një ekipë se sa dy ekipe apo dy klube. Dërsa arsyeja tjetër, ne mendojmë që në mars të fillon edhe kampionati, garat, dhe do të kompletohemi shumë a shumë, dhe mënyra e financimit, edhe afrimi i kuadrit, edhe gjitha, këto janë arsyet cilat në arritën të bashkojnë të dy klube të Boksit, dhe jemi shumë të njësër. Hopa të juaj të arshën, në dërinë e fillimin e kampionatit, që kanë do të ndërmerni konkretisht? Për të përgatitur sëmë një për kampionatin eri. Po, tu vesë ne i kemi bërë disa planifikime, me që trenerët i kemi një 4 trenerë pensionuesh, cilët e kanë bërë planifikime dhe shkallëzimin e ekipit që dhe bërë dhe të përdojat natërish me frit shumë, se shpesa jonë është të frit dhe gjeneratë të reja cilët dhe të akcion në këtë spartë. Që është për mjaft i vështirë, por që të ne ka pas shumë rezultate. Atë, ne kemi vetëm një rinë, që jo vetëm në boks, për të gjithë shqiptarët të bashkohen, sukur ju në këtë natë që bashkohat. Pra, klubi i Ferizajt dhe i Kastriotit, dhe i lunë, u lunë. Panderi, pra edhe sporti kërkan afrim, bashkim dhe lunë një rol shumë të madhë për afrimin e njerëzve, dhe afrohet edhe forca. Pra, Këtë një vajtë përbashkëmin e dy klubeve, pra të klubit të Boksit Ferizaj dhe Kastriotit, që është në gjithë? Po, mendimi unë është që qyshkar kemë mendua në këtë drejtim që ne këtë jem një klub në qytet, duke i përrasysh shumë gjona këtë që sjelën, përshka këtë shumë kushtë, ne mendojmë se është një ide e mirë e bashkimit klubit, dëmonë e egzistimit një klubit. Si klubi ka që njështë e klub Kastrioti, aja është një klub me tradit shumë vjeqare, kështë që është po e rrugës që të funksionoj vetëm një klub i boksit, kjo është në të mirën e të rive e të gjithë të shamirëve të boksit në komunën e Fejzajt. Fandjet, ti dëshënë në sukses? Fandjet e juve, e juve i dëshërëj të sukses të gjithë në tjeria. Si edhe dhe të bashkimi i dy klubeve, mund të amplitin për këtë diqë? Përshë të bashkimi i klubeve erdi, për arsysh se qyteti Ferizajt dhjet ka disponuën edhe për para me dy klube, për edhe qyteti dhe Kosovës, gjithashtu kanë ponuën gjatë të kufimit në për shtëpi private, në për klubet këtu të shtëpi ndryshme, a tash prej, do të thëtë prej kohës pas luftës, fillon të punojnë edhe trener me klubin e Ferizajt, po të po interesin e qytetit që të kemë një klub sa më të fort edhe më të pregatitun edhe kuptohet të punojnë trenerët më tepër të bashkuar, e morëm iniciativë, jem qyteti i parë në Kosovë, sot do me këmë njoftu dhe federatën
për këtë bashkim që ta bëjmë, ku gjithë janë dorë të kënaqur, e kanë përshëndet, edhe jemi thashë edhe njerë qyteti i parë që e bënë në bashkimin. Tu me ndu se pa bashkim nuk ka dhe forca. Thank you.
Yeah!
Thank you.
Bravo!